Ček, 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 bre. Čeki, moren džus, nate se etranu, kšto? Pa ću napaš, neće pa mdje, zbogno me, ček! Ti ja, me me qenve do mu bohet, s'more fljej? U ju, me me qenve, jë. Pas për mi, dhe on qet me nëzume t'li. Ček, se t'i ke boba. Po, t'i ke boba. Gullet lem, gullet, t'i ke me thonë, mos e le, me t'kallu mini ka mostesi, se tani e mësën rrugën o dhej. Bravo, qa ka lidhje këtu qeni me minin, po është zotin, po hec më reflej? Qish ka lidhje, ka lidhje? Ka lidhje se... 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 he, qa ka? Se... e, po, ha. Te do mi gjerat, e ke po qështë edhe një qen aty. Sa ajde për zamra, ma ajde për flej, hajde shpirë. Jo, jo se për du... Qek, qka po dëmbre? Hajde se shumë mire di onet të qa e ka do. Me ha momin tem, heq! Nuk do, na piti e tashe një milion vjetë. Plas, hec, hec me flej. Hec me flej, Jack. Qa kibre qa po këqyr tash si hot? Hoj, ro, pasha fa me le bëm dëgë, dikë është na paska hinë shpej. Hajgari e të bu, Jack, ha? O si jam të bu hajgari, se... Ata dhe... Bu, Jack. Tu shobre? Po që është re mësëm të qështë të palidhje? Isa di, këtaj! Se po më dëzga kjo këtoja një jërën, jëra se që e mërë të qyshë. Qka? Mëse ki dhe e stufën? Ka? Ka om, shparjetin. Ka om, ose karant, ki qitë asi sprejt vëcës, që është për aromë të vëcës, ki qitë nërsjetla të shë ki zanat, Jack. Jëmë të e një shumë mërë frimë. Abre, Jack? Që që është po fletë, rabi, jabë një? U qobre, nuk jam ka një une, Jack, ku po fletë, qa po fletë, kush po fletë? Ose di se të qyshë, se që kënejo është ka vjetë zonë? Pre, Jack, pre, e, të t'mi shtinë. O, daj, e ka hongë rrëfë, na. Abre, Jack. O, ku, Jack, shtu? O, ku, ku, nune, Jack? Ku, me, ore, Jack? Ku, Jack? Qe, qe, qe ku jem, rob, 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 qe, qe ku jem, qe ku jem. Po, e jetëm shte mu tu, tu kesh, Jack, pa du në lajkosh. Po, se di, oj, rob. Aha. Po, nuk e di, mëre. Mëre. Mëre, mës, mës jena që u jarëm, oj, rob. Jarëm, a? Po, një vetë zamër rriti që shtu jarëm, sa ma shumë se shumë a i këfilt po do kësh. Aha. Ne? Jebre, jebre se përgjëmshëm, ka lebe posh familjet se përgjëmshëm vishna ka do kropa. Po tua, po mire kide, Jack, se për një me validit i qysho të cëvëla jetët në barkë në shtu. Hajde, shkoj, Jack, po me di qysho. Hajde, bre, të është qënë buve, Jack. Qënë e mërë sot qënë në barë, qënë aty të gullindirat. Qëpë, që atë të thejnë ma që për mirë shënë, që atë të të shëme që atë dhe mbirka, që e dhe mbirka, që e leshkë, që e... që e... që me e dhe të bakë më ka shti. Mo që asë i finë ma dhume. Ajde të zërë, që a u bërë, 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 u qyqe, mësjena qërë u Gjek që u bo? O, ku, ku, që... Uaj, kush për mbrek për mas? Kush për mbrek për mas? Qek për t'prek di kush, a ku ku për tut në mbrek, Gjek, shka brek, kush o ka t'prek në i femën, a? Qa u bo, mëre? Qa u mërë kjo tërë? O, qa u bo, bre, qa u bo? A, qa ka bo, Nërë, usha pësht! O, ku, Gjek! Gjek, po t'i drita, Gjek! O, ku, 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 vega në Europë, në gjishtë në qëtë u masë shumë të... Au! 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 Jack! Ha! Fu, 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 fu! Qyre kjo? Kande? Kështë më shtyti mëre? Thank you.
Të kje lëgat. Lagjend, që tre ditë s'kom flajt. Ja, ja. Mora, aso në s'flaj ditën, në flaj notë. Për qka notë? Për me flajt edhe për dëndë. Për më shkull të frishtire, edhe mi hungër ato së gjyqet e vogle. O, e tira, kaj! Vishë dhe brejve thua së gjyqet e vogle. Ja, nuk e flasë në gjuhën armikët. O, ju thëmë së gjyqet e vogle. A, aty, këtu, aty, dykosh. Sënë, jasne, hajde, ojtë se o bënë në lakumat. A ti ka hollës, shka bimi hollës lëkuma, një dëtre lëkuma, mëshë e mirë me gjatë, pa, bimi këtë të verë. Bojnë më ratu me ungra jeti normal? Ojtë e qikë, bimi të verë, se në vetërja ju i ma e mirë se oda me lamperia shë më vetëve, bimi, hajti, hajti. E më randi, sa shumë du. Dik, hajtë shpirt me hungër. U qyqe. Bu më i kështu si Billy Eilish? Anglesh, po shumë anglesh, këtë dy lidhe me anglesh nuk i ka blika. Ku po ullë një mëre? Që në mëre lonë një dur? Që keni flejtë të notë, ku me di që keni prek? Fullështon atë, u zët! Që në mëre lonë një dur? Prek re vete e drejtë në tërves, a? A një të joj nëmë, të vle të e pjullë, as për si në like që me lonë? Jo, më të në kam nevëj, se nuk i kam lonë veç dur, për jam lonë kejtë komplet. Më të rem, as po më shëtë që po vizlojo? Shëtë që pëse, Ana? E? Që shkër laj dumë? Më dumë? Lëkumi? Në malë pati të në ka shës, qërë nuk jam, lëkumi e një mamë. O, mamë. Më myti më në vejsh dhe që i mërzua të, po më dhajmë shumë, a? Aj, kukë nëna, krejtë këm flet dhe më presë, nëndë vëqë veshë i dhëmë. Shumë, jala, ile më s'ma kujtani natën e djeshtë që alë arën qefë, po më që anë, uzët. Shumë, kukë pajtesë. Hajde zemër me resenet, hajde dhe t'i ullu hameneve. Jej, nënë zët i dhosh beqet, po beson që qështë t'u i maru, pes një i kërkova a kanë këp, pes një ti dhe t'i bënon ka pëllosi, jem t'ja fëm që shimë bo. Nëra, për mashallah, zemër e me blik. Blik, hajde, oj blik. Qapat? Kat? Qysh mërë kat? Në kat porë më ljama ti, asë i kam shëjam kat, të mama një veç ata. Ejtë se t'ka hongër rali, kërejt jesh urdhu. Me gatu? Po, ata fajtis, gatu i dishka se bashkë për në oa, ta ma mësh. Hamdi, haje bukën. Lugën? Nuk honë lukëman me lugën, mam. Ali dhe bajtis. Non. Qoj në shluve atë zi, kote ekstra ti, me ti pinja 70 me të dëllot! Pse më nuk mërë mëraj hesh, ha? Ushtë duk vera, erdi vjeshta me bëllbyli mos këndën, erdi vjeshta me pletet tjera, syri që lbrimo nuk shikën. Pesë shepa ta morë me qëtë vjeshtë. Shemëra am dhe shak prevjerka në kozhinën tënë. Prevjerka? O mamush, përvesh drenga se me ma shli, ma këmët përri. Se ku bjusha juve që sa mirë përveshni, ka shpia përdojmë, a thumë dhe që shveshni këtër një ashtë. Që. Sa më rëtë më mërë e hesh? Hajtë se t'ka hongër e rali, krejtë jesh urdhu. Qapim sheli me dhe veshtre për ke mërmërimë. Oj, no! A dip shtjeli sa e më tre me mesme, që u martu n'klin. Oj, au ka gjujtë re, ja liftin 7-4. Ua me po t'u jetë shkove, qysh u t'a pësuaj, no, s'kejt e këto po krej. Ta hongë shalëshkjen, qa shtu bo, ashtë t'i dikur, se mu shumë t'u m'interesu qa o bo pështjelesa, motra jote. Bre, pse bre nuk o ka murmuram se s'o t'u murmuru? Haj, mërë, zot, diçka ka me ndodh, se qëto sheja nuk janë t'mira, pasha zotin, ose... Ka ndodhë diçka ose ka me ndodhë diçka? O, thejke boba, se të s'ki nevoj me po paranoje, nuj.
Oba, tu ka ka tu bo? Apua? Apua? E onë po du po! Qka bre po dënë ti? Po duaj për në dëmash si Bobi, me bo selfie me blica, qes! Lije dhe këto nje, mëre Boba i pas ka thirë mi, e shtetë mi varit gilindera të jaspeshea? Lije, pidi pse mëre? Djeqaj që na kanë hi në bërë, kur kanë hi, kur i ka trem gjeku, i kanë prish kajt gilinderat, i kë i ka thirë mjeshtrit më ndrejt, zemra jeme. Qërë për qëfar është? Qërë për qëfar buri kam është te për... te për familjar është, te për mdan është, te për i sinqert është, ja o ljoqkën e zemrës. Së mërë bëm gjunë? Farë, nëmë të shpirti muamit se emocionet në kapën kur folit që të përbabi. Bëllë, mirë ta dhomi. Ti të në pigjo badhomës. Njeni me? Mos gabo mo me vozita aeroplan. Hera pare dhe e fundit le tjetë. He që që mësëm qërë që ashtu? Pik! Jack? O zemre e ma erda u qyqe. Jack që kin hun? Pa që dirë se po shirosh me... Haj kukunov, haj që zheni e gjilponën. Pa dirë, so kryta aldizmus me po pas në ty pas në po. Haj shëbo. Pa bësh, apo bëj ka? Qka? Me varit unën. Unë falë, pa që nuk vëllim mo. Gjak shpirt, hajde me hungër që ku ti këm dollu kumat. Hajde, ha, he, ta, ta, fëqi, fëqi, hej. Jero, jero, bimi, bimi që atje. Ani, zemër, bimi atë, e jero. Vajtës. A keni po me kush një digit rënë qëtë bre? Qa, po pëse vissa së të fishtëla. Hatë, lëshaj me i. Edhe bëmani ka që rrë me uj, një legen edhe i përqeti lojtur, hajtë. Të kësha pru, e bo pës s'ko u. Qumërë, Gjek, qumërë, lojtur, në qeshme, lojtur. Se me nëva që jem atjem katën a baje... Kaj? Këtë më kam... Se me kaj, Bobi, babush, se bo kam? A babush? Se i ka kam, Bobi? A Bobi? Bo brëshujmë që regojnë se vishë s'pi. Bo të tash. Që ku va bagoja, mare? Oh, kukunon, oj, rob. Qka, garant në ujë në nxetë e kalon kjo, ka ujë në nxetë. Mu përvlu që sajrë pishtim durët aty po përvluomi. Nisë që nërtë këmë thonë ka aftofta e nalë ujë. Oj, rob, ku je majtë se diqka s'jem ka shë? Që e bezamur? Që që? Po keshë arë palat bret mit, hollan fit mit. Që më mërë një mojnë, keshë aty. A pajtës, po keshë i pajtëse. A i ke po që të njëri dy arë bëllë si fëmija, njëri kur të është fëmija, edhe njëri kur të plokët bëllë si fëmija. Edhe Bobi në ka njësë më plokë, në kam sërët me jetë. A të njëshë, asë një fjallë mo. Qëta është ki gjithë me bua i gore me bua për të nëra? Po shumëre, hej! Gjek, që po mëre këtë bërë? Që të lojë, zamër, Gjek, që po më shemu? Ha? Lojë për që e rapi për të që si më konë latë, që atje si me ma bë me dërë. Gjek, shkova! Unë e si jam, o që kuku. Që më mëre për gjithu këtë ftyra? O, bube! Asi e të pishtinë me zbërte se së fëshëtha, së të jem Sim shërdu! Ja, sam sem kani! Sam sem kani! O, kuku, Gjek! Qau, bo, Gjek! Qau, bëbërë, qau, Gjek! Kjo gjërëll t'i vlop, i robni me! Da mëran gjilidin e i hëgja në zëtlat! Ani, bre! Qau, bëbërë, Gjek, Gjek? E kanë lënë sytë! E kanë lënë pëse? Kupti, unë pëse? Dhe që më t'ja boj dertin! Qush e shëtë ashtë këtë, tonë këtë farë bukurije, qysh me po? Ja, ja, nuk po thëmë për ata, po thëmë pëse sytë. Qysh bre, pëse sytë? T'lojnë gjinja, shfrydzojnë edhe t'lojnë, që edhe sytë e babit po të poshtëra, e kanë shfrydzu babin edhe e kanë lënë. Pa shëfë, që me kjo, kjo ta qëtë gazën alë, baldi mëre mo kap një të redaktorës të pehej! Po ty, bend vinë doktorat, qka hëqen me këtë farë virus edhe nuk ku arretën se nuk ku arretën rëgat. Pedi pëse. Pëse? E ka bli iPhone 12 edhe ka dojnë selfie me blitën dhe qërë. U atër në doktorën të ujtë, Bobi shpajtë aparatin e ka këshyrë pas i za. E, mëre po, shvajtë aparatit i murë sytë, sërra metë. Si metë sërë t'je po.
Faleminderit, doktor, shumë, shumë faleminderit. Hiq mos tani në flasun e me Gjeku, në Gjeku full me rektorin edhe mandi i të bojnë profesor Tregull të mpun, nuk haraj. U bo që me një ashtë që stash po flas. Hajde, faleminderit. Që të foljam, të foljam me Gjekun, që e keni marë arsimin qa. Arsimin, arsimin, a. Kam dhe që a ki shpirë, kështu që a po kesh. A pa mërë, unë më shtashe mërë a vesh që këtë doktori, e pas ka e minë arsim. Kam dhe, Naljo, se do me më qmenë, së ndhitë se di që a ki. Pse? Që rënë? Kjo është me një se arsimit, a? A po më dhe kështë pështuj, ika tje. Ika? Da, Blika, s'ke me bli loqët për Gjekun. Ba behova pas ka shku se s'shëhmi pi. Gjysh, jë, tash në këtë këhën e juj, 20 vjetë pas duf dhe Gjek pipishit dhe pikat e syve, pa? Jo, në jë, abdia, pa, sa i shëhme bak. Qire, të shmarëm. Garant, jetu në rejt për sy, që s'po shë. Se kne o ku syt, po pëm panik, anonën tjetër humorin majtë t'guhës, të në ashti me keshë. Allove, e vlovë, jem hitë zhëgë mës të mitë që s'më pëjshë, a? Se qëfar kohë e kishë orë, dhe ma mirë mës me pose. Së? Pash kohë e mirë, valla. Kur ma mirë si jem konë? Blik, që ti qajat? Ska ka këto. Argent, hajtë zamër që ti qajat? Ua? Pumre? Veç mu më sëmë qëtë qaj se këmë shku të frizeria, ma ndina këmë shku në depilim, u besa argjen. Hajde zamër edhe te, ti depiloj qëto musteqe. Ja, ja, une musteqet nuk i heq, se unë jem vëmën bërnore. A dhe ti që e këmë morë venin e por në festivalin e burneshave në këkës? Për një me e ka që kja. Për një me pro. E pat morë venin e porë dhe pat fituni, ja pat thona i kryetori i bashkësis kukësit të qilësi në qytetet. Tash se lojnë me i, se tham një ka ndru, një ka ndru brovën. Robë, e qyshti për ma shë qëfar gjendje jem që s'po shë, qyshti apë një me për dhe me shku më depilu e më pas lajse më liu më në gjyja? Po po dhe zamër. Qa po kujton t'jo, në nuk jam argjenda që një kilë të qiresh mi aqitë në ftyrë si a hek zhyllë, në njëm pedoante. Për kërë për drije që është t'ja, për shë që s'po shë? Për që mërë që ka lidit që s'po shë? Ti ma vonë ki me po, unë i fotografoj vetën, edhe ma ndina ti kalëzoj fotografi. Gjep, merë taksi, zamër. Hajtë, unë e pra po shkoj, edhe Hamdi! Ha, Hamdi! Ku merë breq kjo Hamdi jartë? A, po më bani, paskali. Pajtis! Oj, pajt! Pajtis o naltë me qikën më stipenguar njëse. Gjek! Gjek, shkova zemër. Gjek, të dua. Ti një mes po sheshe. Haj, shkova argjin, tung! Haj, tung! Gjek! Oh, boj. Oje, që ojen? Hej, të gjohull një me, ati qes do këmpira, nësu e ta hek të kështet. Ja, që të mërdoa se bomba që e pat bjatë kujtot, ata sirupin e këllit, tasha që atë sirup. Kur shkej dhe në gjysë, a ke po që të ke uj, lap, kush o smujke, jepi sirup të këllit. Vejt katuni, o aramati si lypen që ata sirup të këllit, o e mërë i dhe, lyje me sirup të këllit. Pasha që pës që atë sirëp e ka posë këtë katuni. A për kujtojë të lajde. A qërë se më kujtojë të halon shverë që atë e. A për një me se ti harruva që kjo orë për asoj kuhës të luftës. A kjo orë për pion e që qaj. E për shke për këthejnë atje. Se valoj jëm ka du mja një dhe zetin kësëves. Se që shkesh më bu kësëva. Se në zvicër a i këkëm. Hadjen? A bre. E mu qaj? O, bre mere pije që të të thëmë drejgjë të api bëllam barkë. Shkëva une, hajtë. Ku për shkën edhe? Ti për shkë si kora bia më ljimë më nëgjimë më pas lajisa? Që mërë që vakë ljimë më nëgjimë? Më nëgjy? Këri vonat e më nëgjy atë të cikut së gjukit me që një pasojla? A, një vëllala që i barë. Jo, jo, për shkëj. Për thëmë, për shkëj, për këthina atje në atë voktin tem, atin, e, pjau, pjau, Dhe menajt, qka menajt, kësë sens për shika. Haj, vlo për shkaj, ma mirë për shkaj. Shkova, mëre? Pa shkartin, shkartin. Shkartin, dhe shi hongë dhe në rahat.
Haj, shko ta dreshje me shtëve shko, shko, haj! Hej, haj qërë, haj! Haj qërë! Ure, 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 qërë me sa pa, e dhejza atje, do është ta me shku, e dhejza, thash e pepaj hauzër. Pa thash, hajt për i edhe pak, e përkën me nejt, përkën me nejt, për ty, a ti, ti nuk das me më po, shkova une, ika. Pika, kumëro pika, që një pika, e të mre që. U, thash për shkaj. Për kënaj? Kënaj me pëta një nështë të kështë për një? Për lije krejt për zërë. Hapam! U, tres që t'hivë që jetët me shtinja, që a ki që a më bërtes, o këtë o bërgjumi, që a më bërtes! Për ti më në shika flenti me sytës për t'isha sytë? Që? Me që pra shkanali shtë drita. Kikirika? Po, da, përsh, që voj pa kikirika pak edhe foha nuk shkana, për shkejt marte. U, dritat për thëm nalit, ja, për mërvesh, dritat. Se mërmi në dritat e ashtu kështu nuk përshe, a për të nëna me se poha, fare egoisti. Që për që ta o këtë ma se s'përshe, pse milion dritat dhe jesë marë që pore pa lidhja, për datë. Ha, mirë ki, vëlla, përsh. Drita, mërëni! Shko, buta, shko, po që më kona të tupit. A, bab, dhe shta me shumë e këshin një film, po më kujtëve që të nuk e shemë, më dhejte. Dhe një shi, një po kape këshëra këtë pa film, me vetë zonin më zga bëmjallë shumë. Që shme të me ashtë zonin, me shka me, unë ashtë kështu së për një, më shë ashtë zonin. Që shko që e të bash vetë për shë, që e ashtë me nashti dhe një e mësë me një. A, që më për shë? Transporti ke fola, sa? Hajt, fa e ndirë. Kom, ku ta shë duna me me jetu, krejt jetën për zdytja, ha? Hej, zët, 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 deja vu, krejt jetën ka me po. Hajt, hajt, oj t'i gjik, hajt shka atje, dhe hinë, se valla oj type për më dhim shë kupër nëjshë, ha? Qër që pa të thëmë? O veç jetë ti, une, adin, se pasha zëtim, pa ta hinë kry me ta qohat glavur që kësha ljohën. Ti, ec mëre, ec, i ka tje, i. Bab! Bab e njosh, bab! Qka po bërtet mëri ti? O ta hongë dreqe atë gojë si se si desh për jeti! Që, ma qëve qikën, që sojmë të jaknu kongën e kides për me shtime flejt! O ty dreqe të hift, ha? Qa ki më rete për tita që dita me abri babit pika të psy? Baba njësht, bab, bab! Ha, që bab, kur kushime, unë jam bobeta, në reklim, qika em, kur i rritë mre ka shumë? Qa kjo tëpë? Qysh mre bobi për thullët? Ha? Po e kom dit, e kom dit, se pajtita sa kosht atë zonë ty dhe ke ma ka bozu t'i thiqë të kënozëm teme dhe qek krytje pas ke këpun. Këtër ka dajnë, pajtesa është mami ema. O e kom dit që qatë rabin, kur gjë nuk e kom. Edhe me mpos ajo na i sanë mu, nuk më kesh gjelozu. Dhe të njëta! Ti aspote këtë në mingjoha, për shamë në halës gjenda, mi që zxha birë pajtis, për shkoja këpute e krytë mëtë rëstem, blikës! Re blika jo motop! A të myta, që njerë! Republika jo motop! Qysh, blikëtia, e pëse më the që i kërë klinda, ha? Ti më rëthe, bile thash, kur u rita ka shpej. Rëzhe për gjëmë shumë e blikë. Po s'ki faj, valo e ndi, se t'i qka konë që shpisi me hi dikosh, edhe hajrushim ka thunë që që kjo shpi është e maru me mi vore. Po, la blik, t'i qka maru me mi vore, e kështë po hatë gujnë ato kë kështë kru Republika Demolari 2020, që? Ako, nina. Po prap, prap, dyshoj që t'i qka konë që shpi. Ngonë t'i mu. A jebre normal, bre hin bre mrena, bre hin bre mrena, s'di që ku bre hor, hor mbone, se di ati qysh kuku, o kuku, qysh më redel jasht atë? Qa bo, mam? Qysh qa bo?
Ky baba ju jo dal në barë aty të kry nevoj fiziologike. Po, bë, qaj nisha do t'kish në... Se pas këm bo për qia të e. Po, e pas shafa më mëndër dhe rabi më ndër, se ko marrë dhash qka i ti në veci, po të e prejkë më pas ka pështjel dhe pas në do t'jashtë. Mërëzot, aj mërëzot, mërëzot! Pse isha e malkuar me këtë fatë? Po patë e fuqi, meri fjale dhe ikë. Me ikjen tënde, bëje fundin më të mirë si fillimin. Me fjalet e mia, bëje ndarjen më të bukur se takimin. Gjithë që duhet nga varfria ime jam fjalet, me të cilat unë u pasurova. Bravo, non! Bravo, non, se për pak e kam shtëllet! Pa kur t'niva që jetemi një arbonadën, një! Bëllë një mërë së pëmaqën i qika prej gjumet! Shush, mërë që të kushë, që të kushë, kështë... Uaj, tipi prej mori që të kja i rushe! Ku të gjithë farë, mëj? A gjithë, që dhe gjithë? Kush bre, hëllë a gjithë, se kur të shaj tipi, hëllë në gjithë tutit edhe i? Uaj, që duke, që duke, mu ka u shtuk, shtuk! Uaj, nuk o shtuk, pa tha, po i ke peksoj t'vije! O, që që e o ti, ha? Shta, mëre? Ti, mëre? O, uaj! Tipi! Tipi! E, ka ti, mëre? I don't come back no more. Oh no more. I need someone to spy on me. Hey! Oh, cuckoo! Apo këjtoni që ty në steshave diçka ju mund ju bëni, a? E këtë si kam bë sen që kota speciale për të një. Ej, po shkojnë për pas të runa pak gjekë që. Ape morat, qysim pjase, vështi që as pika? Po e rabi, bresoja nisa ka pak, me po dërim më tranu me këto pika, o mëta. E zemër që co, shtrio që, vështi... Ska me jetë shumë me hapi sytë, hapi more oj blikë, pa i lezove mirë për zëmër. Po, bre, mamë, se prudhim Gjermania, në qashtu që shtesh. Nga mdi, veç edhe një pikë në balë, po të mungën edhe më po si taj filmi hindus, bidej. Pa daj, mërë, mamë, së tash më gafë të dëgjimi, që? Po ti besen s'kesh post, e shti në alova dëll gjys kile, një këshim blëku versi se a gjoku i balet gjabir. Di, a t'u ka këthi në dëgjimi, a? O me një, o di, a t'baj ati cëna, për din atë këngëtoren që bën twerka në për koncerte. Po? Qëfar kongë e kishë qitë? Qëfare? Po ku me bobre, me një, ki me thonë zdi pëse mu ka këthi në dëgjimi. O Bob, a je mirë? A po më në shetë? Oj, nëm, he që për fishpak për qatuj se për këthejet shikime e thët jashtën me t'po? Mja umërën, harpalojkës! Që është është djerë nga mollet e pashkelëra nga këmba njeri e tashmon fjallim. Ka për mërë e bëna ty mantia, allo kuma, motivajet qëllimin e jetës. Qërë një nërë? Mam, këtu në letër tha që për 5 minuta i thejet shikime. Koko. Hajde të qek ka to, ale, hajde zemër që kur gjost ka me dveqe dhe 4 pika në që të sy. Hajde zemër, që le të sy. Hajde, hajde poshtër, hajde. Bobi një shku i kibli pika për sy. A për mua është ta pas kanibile? A, këtë e kam bab, a ty, sa me nova njerë që t'kam bab, ti më dëshprove që. Ka tre. Ua, li e prehesh ma. Se vre? Po, ku e këni pobe në e kështë një digitran që të? Jo. A, sënë se këm po. Që? Po, e rabdi, thasht i këshyri loj me thadin, e kur të mjen shikimi, thasht tani e vazhda i kështë me të pom. Po, e qik, o bu edhe 5 minuta, o bënen. Shërë ma shpej. Qyllë një minutë, se pasha familët di, ta kopja tërë ta zajemi me këhë, me kreçka ki. Hajde, hajde të gjithë së bashko. Dhe një minutë. Vetëm 5 minuta, jo më shumë. Vetëm 5 minuta, jo më shumë. Plëtëso ma dëshirën. Dhe një minutë. Qëtëso, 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 që
Abi! Abi! Qa? Sujti qeli, pas pashe ke ljoli. Oj, qi! Kap qërë më ratë e shabë, a bërë në gotë e shate, se pasha familjen t'i këtë përshku në shpo të shkizë. Qërë? Mërë, këtas jo, për 7 minuta jo mbu. Kuh, no. Që më bënë të mare kështë soja njësë më morë shikimi, qëre të ashtë të më qita se fa pika? Oh, kukot, bëgjër po bëjmë, si të këtë zharë alë të më qitë pa pjohë. Qa ki bo, moj, qa ki bo? Oj, no, qëre bre, qëre më s'pë shumë 50 minuta, jo 5, se qifti soj bëhet ministresht, e kukot, no, ma ja. Ma lene, zve lene, mosu mërë me dojsh lene. Që lene, lene? Apo ki qefti mërë me biri qenit, apo ki qefti, pa? Lene, po ki qefti? O, pash, o, bobën tën ki qefti? Lene, me hnu aty në kongë si kur qërri lozin, pa? Mërë, këtu shkrujke 5-10 minuta më falni se që dheqin se pas të mpon. O, e desha, se kje sumsume me kësi far shifrash 5-10. Kje mësu ata shes në Dubaj të jep ka 50.000 e 100.000. Në shëregojen te, se unë e punoj me marketinga tje. Më falni se më kesh pak. Dita, kje qirë marketonna? Po paske më knosht onë në sene. Ani, ani, ma se s'po shë, falni. Gjek, zamra e me pre shpirti jam që tash 10 minuta paske me prit. Edhe, mos bo bre panik, zamër se dhe neve po nash qëtëson, se i t'ski pas nevoj me këshyra aty shfajc aparatin pas yza! Qëtë njerë, qëtëso, zamër se dhone, jëm shqetsu pak për ty, zamëra eme. Flej, ngo mu, ngo robën, bjen me flej, flen, mas 10 minutave e provojmë pra. Nija mërë lofet, nija lofet, shqyqyr që në ashojnë që t'atë publikë vitën të velizet, se ty be me t'ni që shte që shpëthu, Flea, e tani e përëvojnë prak, me t'i një veç në radi, ku me di që amenoj që përbënit? Asi zot! Gjek që co, shpirt jam dhe hajde tash mos paniko, Gjek, hajde zamre, me shtriu, shtriu, që ashtu, që ty roba, ka me ta knu edhe një konë, zemër, qe, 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 qe. Hajde. O mio bambino caro, mi piace bello. Po më kisha ki, a të e këna kush me speca? Te ju si ti, u emocionova diqysh. O mama, me po që shirë mby, a? Me po me amdi, o zët. Bese, le, shë, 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 Gjumi, gjumi, kurma me, roba, roba, vjen ma me, më vendos në shtrate, e më pus në faqe, shtu, shtu. Ja, katastrofë! Ja, s'pa me i me fjajtë, dhe vish pa këdoj! Po sa që s'pa shë, nuk do me thonë që në të me le fjajtë, po jenë i tranua? More jo boma shumë se 30 minuta, që? Në me? Hude, 10 minuta maksimum i ke. Pani dhe? Feme me në litë. Qka? Terdhëna? Po e se kesh dodën e më morë dhe ti rëki. Po thëmë fenomenalitë! Oj, Rob! Rob! Dobre, ha! Ha! Oj, Rob, po thëmë fenomenalitë, se këta ka kanë kompani Gjermona doj. Edhe... Ka pe kompjuterin shkruj. Që? Shkruj, po Gjek, qka me shkruce? Për di? Po? Për dëmtimin e dy syve dhe bollit e burrit e matë mirët në bët bja unë kësha shpirtin. Qysh mëra shtu me shkru që e tu fol, Gjek? Qysh që pa folje, qysh, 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 qysh. Qysh me katër qysh një skej, hehehe. Qysh që ashtë të rabi, a e njëve që tha? Këtë dhejnë, të menër bajnë mënhenet, atë s'kojtë dhejnë. Bajernet. Bajernet. Gjermanisa, të kanë para dhej. E oja morë në i milion që atë që kishim i kanë dënë të sytë dhe labët posën e dhej. Ue, Gjek, qeni, halal të koftë ku të karan, men. Pasha zotin halal të koftë.
Po unë çfarë na foke kisha pas me çfarë burri jam martu, lumja unë për veti. Lumja unë për vet, po të mos të bi vetit në sy. Te, opa, spasha. Ai kom vi më të kjo fshatareska se. Pse fshatareska? Ai jam djalë e ria. Piqe të dhe ke me kërë. Ola, une, sen se më ka marrë vesh. O, qa di që të marrë vesh të senët, une, martuna me Brad Pittin. U, mëse pa që do të me gru. Po, mare, mëse të thej laptopin për kreje? A po rabia, oni? Oni, so problem që ashtë, veshë më ke gjithë në qitë gjendje, ma të laptopin për, so problem? A une të mënu, të punu. Për juve, për shpitem, për pëplin tem, ti tash jo morë që shto që s'përshot, tash më mafi për kërë, s'o problem. O, zavëns minister, nuk e pota për ty, për... Ja bash për mu e pote, tërp, morre, hipokrizi. Ja bre, pa kjo s'ashtë, kjo s'ta ko pas ambicja me ndërë, që me nëti për mu dhe. Ja bre, pa, pa, që s'po t'vjen morre, pra, në tonë, që e nga bre, në caba të menu vesh për juve, për pëpëm, nuk shkaj për dronë. Nuk i thras, asë shofer, asë në vest, jipin aftobus e brez aftobusit. Frim, fërflos, shtrejen, në lina. Jipin aftobus, shkaj në ministri, një tast me veti, krejt kabineti e dojnë me zveti. Se? Në shme menu për pëpët, mës me apgju parët e pëpët. Bilëm, në erëm tërën me shku në Bruxelles në bisedime, më dhëmëtën parët e pëpët, pasha afamele, më dhëmëtën, thash pëse me argju për biljet aeroplanit? Unë një sasë që në ministrojtës në komë, thafë të shkaj. Që të të pesteva në bështrejmë në adek, këpër kante, këtër atje. A ministri të menu për pëpën dhe për juve, që fatë internetin e këmë putë mëte. Edhe rrimë të sklëpën e këmë je kalo me kompjutera së të asirit për dëjë. A te, që të fa kompjuterit këmë le, ma dorë dhe në që të kafë shumë e kështë me kafë. Rap, e që ato të me ma thipë, sobra ble bravi. Sobra ble bravi. O, Gjeko, dollë, mëre, po nuk e pata me ty, po me ato, e me atë tjetërën e me këtë tjetërën e. Mije dhe qatë shumë që jëdhime në porët e pëplet, e ka lënë pëplin pa punë. Fojnë shpirt? Se më dojnë e rapë. Kur që? Veq që pështash ku me shku me një farë do pisedime që atje në Bruxelles, po kur të shnësh, na kur të shas e kështë të zgëdzejt, me në shku kështë. O, Gjek, jo më ka thonë për padi! Edhe Bruxelles, bukuroshi! Për me nënshkru, ki mujt me nënshkru edhe papa! Se ata që e ka nënshkru me symbol, apo kitën që e ka nënanalizua të sana, po qëfar, jo ka fut që atyra, po shë edhe ati qka? Blik, blik ka pe zemër t'i shuj se unë e puna këtu. Më konsultu me senet, ama që thonë, hajde. A i ki këkote, a dea, në regull, hajde është në blikë. Në bas të ligjit për procedurën administrative, ligjit për konsumatorin dhe ligjit për mbrojtje nga diskriminimi, a e shkruve, bazuar në ilaqin tuaj, ama që e për pas në ilaqin? Do me thonë, të quaj tur, ku e pas ka këto? Me nërë me thonë qërëllicin. A shruve? Ku keni deklaruar se shikimi mund të vi brenda 5 deri në 10 minuta, pas përdorimit të 23 pikave, shkruje 23 pika, dhe ta dina ta shumë mirë 23... Veq pak, veq pak. More? Këtu po shkru në 2-3 pika. Qa ki bomoj me 23 pika, ja ki qit babit, oj, qur! Qysh? O, e desha, po kum, sumbë i ke me ka 2-3 pika, me meni me ka 2-3 ke, o, kukullo me e me, e qysh mëre? Në vend 2-3 pika, ja kini qit një 23 pika në syja? Po që ka një mirë, zë? E pas di që rrujt jene për të njëpë. Gjak? Gjak, kukulli. A se që ta shqime jo ka dhe në shqive, që ta shqime s'për shë. Heq më su qëti, heq më su që se unë e kom i mytë me durët e mija, vetë i kom bërë, vetë kom i mytë. Hajë! Kom i durë me durë! Hajë! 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 Së problem, së problem, së problem. U veni dike i tranë qëtër? Okej, okej, së problem. Eh, që ashtë të bre? E falimin e lëbërë gjenë pasha famele se pa ty s'kam gjallë i mëtër. Ta bre, ta. Lëbërë gjenë, anë i kështë me fejdi. E, gjenë të fejdi. Lëbërë gjenë,
Margjen, Marie! Margjen! O, false që dëlla! Qysh mëre dëlla, si e që ta? Margjen, ej! Për këtë jem, këtë... A, valoj, knoqim dëlloa! Qysh mëre knoqim dëlloa, për të porfa me, për ta e normal, ta... Që të këtë rënas, madha, s'ke e që të tes, madha, teja? Me ta pas dhënë në më kështë e pomër e mumë, valojt ka në gërë religje, i e qërëm krejta. Kush ma dhamo që të këtërëm? Ka dalë, e që ta të shpisa, o thuan dikan në ku, ha? Ikën? Jo, vështë të shkona i kështë... Qka bre? Qka bre, qka? Po të kërkona i kështë... Po të... Mos të nga ka ime në në kështë në shpe? Po të nga ime të kështë në shpe? Ua kuku! Ua kuku! Ua Europ! Ua Shri! Shri e mëre kush e lachet liber që të? Shri liber mëre? Shri, shri, për thët, buta historia dhe buta shkencëre 2015. Po? Nga shebre, andemolori! Andemolori! Qëre, qëre. Qërë për shkrum, bab, kujdes kur ta le dzash. Për që kështë më paska dhëndi këtë ërë mërë djoli jem, ondi paska orë për jasaj këhës në këtë këmë ka... Ondi jem paska shku pepa. Pepo? Për me se do të kështë lenë që shë kështë amull me po. Opa!